i takuam në këtë rubrik ku e vërteta e vetme që është 100% kështu e sakt fare. Është që tan që ju të dy jeni dyshja më e lezetshme në ekranet shqiptare. Po, edhe kur ju falenderojmë shumë. Edhe kur grindemi se kuptojmë fare. Ju falenderojmë shumë. Faleminderit zemër. Dhe unë jam njëri që i kursej komplimentat edhe nuk i kam shumë qef këto servilismat ti e di shumë mirë. Mos na i kursej atë keqen. Jepi, vazhdo. Do vazhdoj t'ju jap, juve dhe gjithë bardhazisëve tanë, dhe le ta nisim zyrtarisht nga lajmi i parë që lidhet me futbollin, burrat dhe zemrën. Qysh. Pa tjetër. Se më pëlqeu. Po e dinit ju që burrat qakër kanë 4 herë më shumë për futbollin, se sa për dashurinë, që do të thotë, më shumë i dhëm tjetrit kur nuk futet ai goli në port, topi në port, sa i topi tjetër. Kur nuk futet në një top tjetër. Ky është lajmi i parë. Dhe ku janë ka ta ndisur burrat? Po pse habitër kanalin e topi dhe ati tjetrit? Pse habitër sirë situata në për lokalet e Tiranës, si ti dëgjon nga kati gjatë i pallatit, ulurimat i dëgjoj her pasere. Unë i dëgjoj. Shënon gol për shembull futbollisti. Mos ka të bëj kjo me adrenalinën më të lartë që meshkujt e përjetojnë pikërisht nga ky sport se sa nga ndonjë sport tjetër. Apo kjo do ishte super ofendim për ne vajzat. Jo, se kemi fajin ne, e kam fajin ata. E ka fajin topi. E ka fajin topi. Shiko, unë mund të them një gjë në mbrojtje të burrave në këtë rast. Që dashuria të shkatron, po ai goli në minutën e 93, kur vetëm pas ke kohë, ai është vrastar fare. Po pse të shkatron dashuria? Në minuta 93 kur sa ka mbaruar lëndë. Dashuria çfarë të bën dashuria? Dashuria të lëndon. Të mpiks. Të hap plag. Të hap dhëmka. Dhe jo të gjithë e pranojnë ato tani. Okej, pra ju në këtë lajm e gjeni të vërtet apo jo? Se duhet të votoni. Në fakt, unë nuk është se jam i dashuruar me futbollin. Unë e besoj Adelën se edhe kur mërziten, kur i lë e dashura, ja fusin në i birë, rinë me shokët, e shokët ndeshje. Edhe ideja është kështu. Kështu që është një kapërcim. Dashnoria nuk të lë çdo javë. Po, është një kapërcim. Ndeshja të lë çdo javë, kupton, me dhemka.